Përshëndetje, jam shumë e lumtur që na u mbush plot stenda Albasi, pasi jemi duke përuruar një libër për të rinj, për fëmijët që të mësojnë për figurat e shquara si Hasan Prishtina. Jam këtu me autorin e librit, Zotin Azer Shane, që është edhe një bashkëpunëtor i ynë në librat e historisë, dhe gjithashtu me Zotin Mehmet Prishtina, nipi i Hasan Prishtinës. Faleminderit shumë që jeni me ne këtu. Do të nisni ju apo autori i librit? Soj se roli autori. Dhe se roli autori. Azdren, unë përballem me sfida sepse është një libër që i drejtohet të rinjve dhe që gjithmonë duhet ajo gjua interesante, gjë që i kam bërë roman edhe ilustrime që janë aq të bukura nga Donika Kafexholi. Faleminderit veçantë shumë shpërbim botues Albas. Me që anti dërinës pa përshkronimin e cilës zos e kishë pati liber për të nevoti vit. Mi falenderimive që anti shkone dhe me me Prishtinës nipi heroi tonë Hasan Prishtina, fal kontributit e cilit edhe libri ka pas mundësi, ose unë si autor kam pas mundësi me bot disa kërcime, pra me shetja financiare, morale, s'ka mundu asë njerë. Sa i për këtë librit, ajo që tha t'ju është shumë e vërtet, ma vështirë me shku për këmi, sepse gjuma me cilën ata kuptojnë është pak ma nërryshe, por edhe ilustrimet që jam përgatit nga zonja Kafexholi e lepcen edhe ma shumë. Krejt ideja e lirën ka qenë që këmive tonë, qyshme me atë fatët e hershme tjetë e syre me edukur me një frimë komtare, e për ne ka qenë shumë e pajtimit bashkë me patrumin që figura ma e mirë që përqon një mesaj të një edukatë dhe një frime komptarë është patrishim Hasan Prishtina. Unë jem shumë i knaqën që libri i shërben atyre, besoj që mes mire tonë kam e paset e tjerë që kanë me ndjekë rrugën e Hasan Prishtina, sepse është një rrugë e drejtë, është ma e zëshme, po është e vetë një endershme dhe e duke. Dat një mesaj shumë të bukur, në fakt këto librat e seris më quen, janë interesante se tregojnë edhe jetën e fëminis dhe prandaj bëhen më interesante për fëmijët dhe janë, sepse ne shpesh i lexojmë në librat e historisë dhe flasim në për dokumentar dhe mbase ajo ju kanon vëmendjes së fëmijëve se ne flasim me gjuhën shkencore. Ndërsa në këtë rast duke treguar kujtimet e fëmijës, ato bëhen më të dashura, më të ngrohta. Që unë nga ju do thoja që çfarë mund thoni edhe ju diçka të veçantë për fëmijërinë e Hasanit dhe si u bë ai një figurë aq madhore. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën dhe këtë promovim, përshëndesoj edhe autorin, Azrin Shala. Në kuadër të Fundacionit Hasan Prishtina ne kemi ngritur shumë monumente, fshatoren e për gjitha kryeqendrat shqiptare, të filluar nga Prishtina, Shkupi, Tirana, Vlora, dhe tani po vazhdojmë dje, mbaruan një në Dibër, të vazhdojmë me fshatore tjera në Kukës, Prishtinë, Shkodër e gjitha ne. Për unë thëmë se libri Azrin Shales është monumenti më i madh që po i bëhet dhuratë me rastin e festës së Demorit fëmijëve tanë, sepse nga brezi i ri për cilin e unë shkollor, fëmijët edukohen me figurat tona këmtare, me Hasan Prishtinën, që nga fëmiria e tij edhe deri në vdekje ai luftoi për çlirim dhe bashkim këmtar, andaj unë mbetet gjë tjetër, përveç se t'i falenderoj gjithë shqiptarët nga Silani, Guzonin, Dirika Qeqolli, shofë të dhe arkivin qëndror, shofë profesore, miqë dhe njërës që duan figurën. Dëshërojt falenderoj edhe në ime Beqiraj e cila nga kam shtetë dhe vazhdojnë kam shtetë, gjithashtu edhe Nikol Berishaj me familje që është të përzemë dhe gjithë juve. Përgëzoj urime Albasin dhe në njërë të veçanë falenderoj Shëqatën Luma, miqët e mi dhe një biograf dhe studiuës i figurës Hasan Prishtina në mosh 90 vjeqare, por që gjithë jetën e ka përkushtua figurës, e është profesor Shëqetë Ollë. Falënderit gjithë shka që a këni po për figurën Hasan Prishtina. Falënderit. Kurimin. Falënderit shumë gjithë dhe më do përmëndja dhe dy personat të tjerë, Fatlumë Temin, i cili ishte
që na i propozoi i pari, dhe që është drejtori i Albasit Kosovë, dhe Dorina Bashën që kujdes deri minutën e fundit, deri sa libri doli nga shtypi. Fatlum, të ftoj këtu për një përshëndetje të fundit, e meriton ty të kemi në Kosovë, ne? Ty të kemi pikën lidhëse.